شو كي عمري؟ جنت Kenta nuk ishtë dashtë ashtë i më konë shpetë të po andrat mira e jo të këqyra pi përngjaj kësaj grusë në piktura jo? Që po lukë ti në këtë koja? Jo më konë në shkollë në ekskurzion. Në shokë, pikë i shokë? Ata shku në shpe. E ti? Babi nuk ka pas ko me ardhë me marë. Rëbe? Dhe më ka thonë me zbrit këtu poshtë dhe me prit për ta. Një mblena. Lena? A nuk është dashtë ti më konë me burin tënë të ashtë të këshyrë televizion a diqka? Dhe unë jam konë ekskurzion. Që 15 vjetë shkojnë ekskurzion vazhdimisht. Qka po bën këtu jashtë? Burin. E pres burin me arë me marë. Nuk pa të kohë me arë me marë në stacion e më tha me prit këtu. Nuk ka qef me mpa me taksit u e, është shumë i kujdesshëm. Shtepër i mirë. Qka ki në sy? Babi ma ka lëmbu. Se? Mami jam nuk jetën që një kod gjatë. Nuk e kom taku kur. Kur babi një dit ka qenë të bo me hongër për mu, unë kom qenë shumë mund edhe kom shku në kuzhinë me marrë diçka. Pa qëllim, babi ma kam shumë e brëllë në sy, edhe kaj unë, kaj babi, kaj unë, kaj babi. Dhe mu buri. Para 3 dite në Venedik. Ku është Venediko? Në Francë. Në Itali, zëmërë. Mi konë të shetit me barkë në për ujrat e Venedikut. Atje ka shumë ujra, është e për bukur. Bërë jam kish pipa, të keshë të uknasë, të shkur bam, me lëpat barkës më balë. Aloni jetë keshë, për gjithë do ditë vjenë më vetë, më falë, po më vjenë keshë, apo të dhamë, po një na keshë, që shta bona. Ajo është te për i mirë, shumë i mirë është. Aha, sigurisht është në di keqë, po si babi jam. Sigurisht babin e keqë shumë të mirë, kujdes ka për ty. Shpesaj një dit të akohëme. Nuk besoj. Se? Nuk e di. Babi jam nuk ka qef mu të aku me njerës të huj. Nas jemi të huj, në ta shubohëm shoka, po? Po.
Mirë mama. Mirë mama. Policia Kosovës. Zoj, nëse pat një gru me flok të bardha, fanë që ka lek një pare? Jo. Pa pësa është veshur flok të bardha? Jo. Jo, që ka po bani këtu? Po e pres burin marë me marë. E tje bukërash? E prisim babën dhe. Që ka punon ju, zoj? Në Lulishte kemi me burin, në Lulishte është afër në periferit qytetit. A ka më të cilët e nëftime? Po, s'ka problem. Besa Ukaj. Po. Gent. Ukaj. Ukaj. Falënderit. Zoj, me që është vonë, a t'jo afrojmë derit e shpia? Jo, nuk ka nevoj, po e presim babi. Në regull, natën e mirë. Zoj, a ka mundësi qantën me kontrolu? Po, nuk ka problem. Lule. Në regull, në regull. Natën e mirë. Ja, nuk më të që e ki emrin Lena. E pëse ta është Besa? Buri më thret Lena. I pëlqen më thirë Lena, po unë e kom emrin Besa. Dhe dhe mu më pëlqen që më thret Lena. Unë jëmë Drine. Babi më thirë Gent, ama hiq nuk më pëlqen kur më thirë të shtu. Babi jam. Shkova. Au njoftu të ju dyja? Kjo është Lena, ose Besa. Kjo është Genti, ose Drinje. Që ti pare që i këni bje sot? Edhe çantën e madhe. Edhe Luleja paska nisë në dhona?
qarë bret, kom thonë, të rëje këtë perik të bardhë. Sonë të për pak jënë ka të të zonë policia. Ama, për në me po duke një sinon e birë. Ama, duhet me punu ma tepër.